Të në ne e dhamë fillim, ha? Që është për punë, qëmë marim më shumë dajë. Dua nga gjithë. Dyta është që do më qoni videot mu që do bëni servitje, ok? Ok. E treta është ushimi dhe regjimi gjumi, që duhet bëni shumë kujdes, ju dini shumë mirë se duhet ushjeni, ma ka përsërit gjithë atë herë. Edhe një gjumë duhet bëni shumë.